zv.Ndihmës, sekretari amerikan I Shtetit Hoyt Brian Yee bëri thirrje qeverisë Kosovës që të ratifikojë marrëveshjen e kufirit me Malin dhe t'i hap rrugë përfitimeve që do të kishin qytetarët duke lëvizur pa viza në Europë. Në një intervistë me korrespondentin tonë në Prishtinë, Leonat Shehu, ai ritheksoi se Serbia nuk mund të qëndrojë ulur në dy karrige, por duhet bëjë të qartë zgjedhjet strategjike të saj. Duke folur për zhvillimet në Shqipëri, zoti Yee tha se ligji duhet zbatuar njësoj për të gjithë, se askush nuk mund të ketë imunitet dhe se individët nuk duhet të vijen në shënjestër pse I përkasin një partie apo një tjetre. Por qeveria, shtoi ai, duhet të japë shembullin se është seriozisht angazhuar për të luftuar korrupsionin. Ndjekim intervistën. Zoti Yee, qeveria e brishtë e Kosovës përballet me sfida të mëdha për të trajtuar disa çështje të ndjeshme, mes tyre shënimi I kufirit me Malin. Kryeministri Haradinaj ka kundërshtuar marrëveshjen e të kaluarën. A ka ndonjë mënyrë për të ndalë nga kjo situatë pa miratimin e marrëveshjes në parlament? Well, first I want to say that I think Kosovo has a number of important opportunities facing it that it can realize in the next year or even sooner. One of these opportunities is the border demarcation agreement, which it's already signed. Së pari dua të them që Kosova ka një numër mundësish të rëndësishme me cilat përballet që mund të përmbushin vitin e ardhshëm apo mbas edhe më herët. Një nga këto mundësi është marrëveshja e shërimit kufirit që tashmë nënshkruar me Malin. E di nga kolegët e Bashkimit Evropian se marrëveshja për kufirin sapo të ratifikohet do të zhbllokojë rrugën e Kosovës drejt udhëtimit pa viza në Bashkimin Evropian. Kjo besojmë është jashtëzakonisht e rëndësishme për njerëzit e Kosovës që do të tregohet se janë pjesë e Evropës, nuk janë të izoluar, janë të mirëseardhur në Evropë dhe do të jap shumë shpresa, shumë kuraj atyre në qeveri dhe jashtë saj se punat që bëjnë, se reformat që bëjnë, vendimet e vështira që marrin, në fakt shpaguhen. Pra ne inkurajojmë qeverinë e Kosovës që të shfrytëzojë këtë mundësi aty ku qeveria fundit nuk ishte në gjendje ta shfrytëzojë dhe ta ratifikojë marrëveshjen e parlamentit dhe të përfitojë me pëlqimin e Bashkimit Evropian nga udhëtimi pa viza. Ne besojmë se është e mundur. E kuptojmë që marrëveshjet si kjo, çështjet që përfshin kufirit, marrëdhëniet me fqinjit janë nganjëherë të ndërlikuara, por ajo që mendojmë se është e domosdoshme është që publiku të kuptojë se çfarë do të arrijnë përfitimet për të në jetën e përditshme duke ratifikuar marrëveshjen dhe pastaj udhëtimin pa viza. Është po ashtu me rëndësi për udhëheqësit e këtij vendi që të marrin përgjegjësinë, të dëshmojnë udhëheqësinë e nevojshme, sigurojnë shumicën e domosdoshme në parlament për të ratifikuar marrëveshjen. Pra, kombinimi I vetdijes së publikut që është natyrisht përgjegjësia e udhëheqësve, por po ashtu edhe medias, politikanëve, anëtarëve të parlamentit, që të sigurohen që publiku e kupton se për çfarë flitet dhe pastaj që udhëheqësit të marrin përgjegjësinë që janë të përfaqësues të zgjedhur të popullit. And then for the leaders to take responsibility for being elected representatives of the people. Zoti Yee, Kosova ka hyrë në një fazë të re të negociatave me Serbinë dhe udhëheqësit e Kosovës kanë kërkuar nga Shtetet e Bashkuara të luajë një rol më të madh. Deri tani Bashkimi Evropian ka marrë rolin udhëheqës. A presim ndonjë ndryshim? A do të jetë më angazhuar Shtetet e Bashkuara në dialog? Well, first we're honored to be partners of Kosovo and of Serbia and other countries in this region. We believe it's in both of our interests, both the countries in the region and the United States. It's important for the United States that Europe is peaceful. Pikë së pari jemi të nderuar të jemi partner të Kosovës, Serbisë dhe vendeve tjera në këtë rajon. Besojmë se është në interesin e përbashkët, vendeve në rajon dhe Shtetet e Bashkuara. Është me rëndësi për Shtetet e Bashkuara që Evropa është në paqe, qëndrueshme e përparimtare. Kur Evropa është e tillë, Shtetet e Bashkuara janë po ashtu. Pra, fatet tona janë të lidhura, siguria jonë është e lidhur, ekonomitë tona janë të lidhura në shumë mënyra. Prandaj ndjejmë se është me rëndësi për ne që të marrim pjesë, ndihmojmë në punët në Evropë, përfshirë dhe Ballkanin perëndimor. Jam I lumtur të them se Shtetet e Bashkuara mbeten të përkushtuar për ndihmuar vendet e Ballkanit perëndimor që të trajtojnë çështjet me të cilat përballen, të arrijnë më shumë përparim në integrimin e institucionet evropiane dhe euroatlantike, përfshirë Bashkimin Evropian për ato vende që duan të bashkohen dhe për ata që duan të bashkohen me NATO-n dhe mund të bashkohen me NATO-n, duam të ndihmojmë që ta përmbushin këtë synim. Ne tashmë luajmë një rol të drejtë në shumë nisma në Evropë. Nuk janë gjithmonë të ditura sepse sipas natyrës së diplomacisë nuk është gjithmonë reklamuar, por ne kemi rol mjaftueshëm të vendosur në bisedime ndërmjet Serbisë dhe Kosovës me pëlqimin e Bashkimit Evropian që natyrisht e drejton dialogun. Ne kemi qenë aty nga fillimi. Synimi ynë është që të mbetim për aq sa Bashkimi Evropian dëshiron të jemi dhe tash për tash ai dëshiron një gjë të tillë. Dhe për aq kohë sa të dyja palët, Serbia dhe Kosova, duan që ne të marrim pjesë. Ne do ta bëjmë pjesën tonë. Ne mendojmë se është partneritet ndërmjet Bashkimit Evropian, Shteteve të Bashkuara, Kosovës dhe Serbisë. Përgjegjësia është në të gjitha palët dhe ne do të përmbushim detyrat tona. Kosovo and Serbia, the responsibilities on all sides, and we will meet our obligations.
Mr. Yee, before you came to Pristina, you were in Belgrade. Zoti Yee, para se të vinë në Prishtinë, keni qenë në Beograd, ku keni deklaruar se Serbia nuk mund të ulet në dy karrige, posaçërisht nëse këto karrige janë shumë larg. A është kjo një shenjë ndryshimit në politikën e jashtme të Shteteve të Bashkuara, se do të shtojë më shumë turistnim mbi Serbinë në të ardhmen për të zgjedhur anët? So, what I said in my imperfect Serbian language was that, and it's an old Serbian proverb, that you cannot sit on two chairs at the same time. It's possible to sit on two chairs, but at the same time, it's very difficult. The point is that for a country like Serbia, or any country that's trying to join European Union, Ajo që kam thënë me njohuritë e mia të kufizuara të gjuhës serbe, duke cituar një proverb të vjetër serb se nuk mund të ulin njëkohësisht në dy karrige, është e mundur të ulesh në dy karrige, por ta bësh një gjë të tillë njëkohësisht është shumë e vështirë. Çështja është se për një vend siç është Serbia ose për cilin do vend tjetër që synon të bashkohet Bashkimit Evropian, NATO-s, është më rëndësishme që ai vend të jetë plotësisht i përkushtuar ndaj atij synimi, jo përkushtim vetëm me fjalë, por me vepra, duke investuar burime të ndryshme, duke investuar kohë. Edhe Kosova ka vendime të ngjashme për të marrë. A është Kosova 100% e përkushtuar që të normalizojë marrëdhëniet me Serbinë? A është 100% e përkushtuar të bashkohet Bashkimit Evropian? Të gjitha qeveritë përballen me këtë zgjedhje. Mesazhi im për Serbinë ishte që nëse është duke punuar drejt antarësimit në Bashkimin Evropian, atëherë duhet të përqendrohet në reformat e nevojshme në mënyrë që të arrijë integrimin. Është shumë e vështirë gjykuar nga proceset në të cilat kanë kaluar vende tjera, të cilat kanë arritur ta bëjnë një hap të tillë siç është Kroacia apo Slovenia. Është një proces shumë i vështirë, i shtrenjtë politikisht, hapa të shtrenjtë që duhet të ndërmerren. Dhe nëse ka vende ose palë ose organizata që kundërshtojnë një hap të tillë, nëse ka vende që kanë një vizion ndryshe për Serbinë mbi antarësimin e saj në Bashkimin Evropian, atëherë është e rëndësishme që të mos ketë lidhje të fuqishme me ato vende. Është më rëndësishme që të mos ketë përpjekje për të kënaqur të dyja palët, sepse për pasojë do të ketë konfuzion në opinion se në çdo drejtim po shkon vendi, dhe kjo ngadalëson procesin. Prandaj nëse përpiqesh të ulesh në dy karrige, do të kënaqesh njërin vend që kundërshton antarësimin, kurse vendet tjera në favor të tij do të jenë një qasje jo aq e fryshme. Pra ne nuk i kundërshtojmë lidhjet që Rusia ka me Serbinë. Natyrisht që Rusia do të ketë gjithmonë lidhje me Serbinë, të dyja vendet kanë lidhje historike, kulturore, fetare, ekonomike. Nuk jemi kundër kësaj. Edhe Shtetet e Bashkuara kanë lidhje me Rusinë, lidhje tregtare, kemi bashkëpunim politik. Pikpamja jonë është se aty ku interesat tona janë të ngjashme me ato të Rusisë, ne do të bashkëpunojmë me Rusinë, si për shembull lufta kundër terrorizmit mbasi në Siri, dhe janë fusha të tjera bashkëpunimi. Ne duam gjithashtu që Serbia të jetë në gjendje të bashkëpunojë me Rusinë aty ku interesat janë të njëjta. Por ne gjithashtu besojmë se aty ku interesat tona ndahen, aty ku ne synojmë të bëjmë në fakt gjëra të ndryshme mes vete, aty ku vizionet tona dallojnë shumë, atëherë ne, Shtetet e Bashkuara, duhet të mbrojmë interesat, vlerat dhe parimet tona dhe të atyre që janë aleatët tanë. Është në fakt zgjedhje e Serbisë. Serbia është shtet sovran dhe vendimet i merr vet, por rekomandimi ynë për Serbinë, sikur sa e për Kosovën, është që të dyja vendet të bëjnë shumë të qartë se cilat janë përparësitë e tyre, ta bëjnë shumë të qartë se cilat janë politikat e tyre, në mënyrë që ato institucionet të cilave këto dy vende synojnë të bashkohen, qoftë NATO-ja apo Bashkimi Evropian, të kuptojnë zgjedhjet strategjike të Serbisë apo edhe të Kosovës. Nuk duhet të ketë mëdyshje, konfuzion, dhe kjo është mënyra më e shpejtë. Mund të ulesh në dy karrige dhe të arrish në destinacion, por me siguri do të jetë një rrugë më e ngatët. Or in Kosovo's case, to join, to integrate. So there's no dilemma, there's no confusion. That is the fastest way. You can sit on two chairs and probably get to the destination, but it's much slower. Mr. Yee, in Albania, former internal minister. Zoti Yee, në Shqipëri një ish ministër i brendshëm akuzohet për lidhje me një grup trafik droge. Cili është mendimi juaj se si po trajtohet çështja e tij? Well, let me say that for Albania, we have been very pleased with the progress Albania has made, and we're very happy that the United States has been able to contribute to the reforms in Albania, including the area of judicial reform. Më lejoni të them për Shqipërinë se jemi shumë të kënaqur me përparimin që Shqipëria ka arritur dhe jemi të kënaqur që Shtetet e Bashkuara kanë pasur mundësinë të kontribuojnë në reformat, përfshirë këto edhe reformat në drejtësi. Bashkërisht me Bashkimin Evropian, Shtetet e Bashkuara kanë ndihmuar Shqipërinë të miratojë legjislacionin, të miratojë ndryshimet kushtetuese me synimin që të forcojë sistemin e drejtësisë. Dhe kjo për faktin se një gjë e tillë nuk është e rëndësishme vetëm për sundimin e ligjit në Shqipëri dhe për kushtet në të cilat jetojnë qytetarët e saj, por edhe për faktin se reformat janë një nga kushtet kryesore për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Dhe pikërisht në këtë frymë ne kemi vazhduar të mbështesim përpjekjet e Shqipërisë për të zbatuar reformat në sundimin e ligjit dhe po ashtu edhe në luftën kundër krimit të organizuar, kundër korrupsionit. Të gjitha këto shërbejnë për të ngritur standardin jetësor për qytetarët e Shqipërisë, por edhe për të ndihmuar përparimin e Shqipërisë drejt antarësimit në Bashkimin Evropian.
Së këndemi jemi duke ofruar drejt për drejt ndihmën tonë, ekspertizën teknike, ndihmën financiare, ndërtimin e strukturave, trajnimin e gjykatësve dhe prokurorëve për të ndihmuar që të kryejnë punën e tyre. Sinqerisht, nuk mund të flas dot mbi rastet individuale, por gjithsesi besojmë në disa parime. I pari është se ligji duhet të jetë i zbatueshëm për të gjithë njësoj. Askush nuk duhet të jetë mbi ligjin, askush nuk mund të gëzojë imunitet nga ligji. Mbështesim plotësisht prokurorët dhe gjykatësit që ndjekin hetimet, dënimet kudo që ata çojnë në nivele të larta apo të mëposhtme të administratës. Nuk besojmë se individët duhet të vinë në shënjestër pse i takojnë një partie politike apo një tjetre, por parimi themelor është se askush nuk duhet të jetë mbi ligjin. Së dyti, ne mbështesim qeverinë që ka dhënë shembullin. Qeveria është ajo e cila duhet t'jap shembullin dhe të demonstrojë para qytetarëve se është e përkushtuar të luftojë korrupsionin, qofshin ata qytetar, zyrtar qeveritar, të huaj shqiptar, dhe se Shqipëria është serioze në përpjekjet e saj për të luftuar korrupsionin. Albania is serious about prosecuting corruption. Thank you very much. Thank you very much.